Vazhdojmë me temën namazliu në xhenet, video e tre domethën. Njoni ka shkruajt si u fale, si s'u fale, në xhenet nuk ke pa mëshirën e Allahut. Ndoshta ka dosh mos e tu, mos falin e vet namazet. Si e komenton kët? Njëri është i tillë që ka qef me dhonë arsyetime dhe asesi me pranu gabimin e ti. Njëri të kuptoj. Por themi që njëri jo nuk mundet me hinë në listën e rahmetit Allahut Azogjel nëse nuk është namaz falës. Këtë du të me kuptu. Andaj thotë Allahut Azogjel, inë në rahmet Allahi karibu minë el muhsinin. Se mëshirë Allahut Azogjel është afer bëmirezve, afer besimtarve. Afer atyve që falën, japin sadaka, japin zeqat. Pra janë, dhe thotë, në rrugën e Zotit. Dhe e kundet e kësaj që nuk kuptohet se mëshirë Allahut është larg atyve që nuk falën. Andaj nuk mundet me shpresu mëshirën Allahut, a i cili kur asnjëherë nuk falet. Ky që është në rrugë të Zotit, ki ka një farë shpresë, se është në listën e pritjes së mëshirës Allahut subhanahu wa taala. A që s'ka hiç në listë, nuk e di si mund të ketë shpresë e mit se Allahu do ta falë kur asnjëherë s'është mundu të futet në atë listë. Nuk mundesh me kërku diçka, nuk mundesh me prit me ndodh diçka nëse s'e ke kërku. Mëshirën e Allahut na e kërkojmë me namaz. Duke fillu nga namazet dhe gjitha adhurimet tjera. Për baza kërkimit të mëshirës së Zotit është pikërisht namazet dhe gjitha adhurimet tjera. Andaj e cili se kërkon mëshirën Allahut, ai nuk falet, as nuk falet. Për të pritë dhe të pasu i mytë në mëshirën Allahut, e para që du shbësht për të falë. Andaj kjo arsjetim nuk mban heq, është mashtrimi shejtonit dhe na i lusim vlezrit dhe motra tona që të mos lejojnë që shejtoni të i manipulon, që shejtoni me disa fakte të vërteta të mundohet që të i devijoj, do të atë në një devim cili është i pakthim të ma. Andaj na gjithë themi se pa, na shumë e lusim Allahun që ajte na mëshiron, dhe për këtë mëshiri lutim Allahun në gjdo sejgjde, në gjdo sejgjde, në gjdo adhërim që e bëjmë, dhe themi jo Allah ti na mëshiron dhe me mëshirën tënde, na bën nga banorët e xhenetit. Ku lusim Allahun, çdo njeri Allahu të e bën nga banorët e xhenetit. Në xhenet ka vend për të gjithë. Ne nuk jemi koprazë, nuk jemi kushtem deri në xhenet. Dhe i themi na gjithëve, e ani me namaz kërkoni mëshirën e Allahut dhe të lutemi gjithë së bashku që Allahu të na mëshiron. Zoti na falë, na permision. Amin, Allahu subhanahu.